Instituti për Demokraci, Media dhe Kultur ka prezentuar ekspozitat virtuale të tituluara Totalitarizmi në Europë, propaganda gjatë diktaturës, dritë për te jërësirës, kartolina nga e shkuara dhe rënja e diktatorit, ku shfaqen artikuj e fotografi të propagandës komuniste, ceremonit zyrtare të kohës, karikaturat, persekutimi klerit e të tjerë. Tregohet për mes dokumenteve se si Ramizalia kërkoj që statuja e diktatorit Hoxha të ndriçohej gjithmonë nga dielli, dërsa fytyra e tij të ishte drejtuar nga lindja. Ekspozita sjell disa fakte të një mbledhjeje në pranitën e xhmije Hoxhës, ku propozua që Tiranës t'i vihet emri Enver Hoxha, propozim që u duartrokit nga të gjithë por nuk u miratua, me motivacionin se do u ngelej hatri qyteteve të tjera. Është shumë interesant fakti se kishte propozime që t'i ndryshoje emri, që edhe vetë qyteti, kryeqyteti i Shqipërisë të quaj me emrin e diktatorit Enver Hoxha, pati diskutime edhe se ku do të vendosej monumenti, në cilin pozicion, dhe është interesante se propozimi direkt i Ramiz Alis është që Enver Hoxha të pozicionohet me fytyrën nga lindja, që ai gjithmonë të ishte ballazi pra me diellin dhe një lloj simbolike edhe për drejtimin politik që kishte në një farë mënyrë regjimi komunist. Asnjë fëmijë e Shqipërisë nuk do ta besojë se gjaxhi i tyre i shtrenjtë Enver i vdiq. Emrin e tij e kanë në gojë të gjithë, që nga fëmijët e kopshteve deri tek pionerët. Ky pasazh i shkëputur nga shtypi i kohës është gjithashtu pjesë e ekspozitës, e cila ka mbledhur me kujdes propagandën marrë nga shtypi i shkruar, që linte në hije të gjitha dështimet e sistemit, duke pasqyruar vetëm arritjet ekonomike dhe lumturinë që e karakterizonte shoqërinë shqiptare. Sillet në vëmendje përmes imazheve edhe mëngjesi 20 shkurtit, ku qytetarët rrëzuan statujën e diktatorit Hoxha. Drejtuesja e Institutit për Demokraci, Media dhe Kultur, Jonila Godole, u shpreh se ekspozita të tilla ndihmojnë të rinj të njihen me të kaluarën. Të rinj, duke i pasur këto ekspozita të aksesueshme për mësuesit dhe për gjithë ata që mundet që ti përdorin qoftë në orën e mësimit ose në projektet e tyre të tjera jashtë shkolle. Prezantimi i ekspozitave nga ana e IDMC-s në muajin shkurt nuk është i rastësishëm, pasi mund të konsiderohet vërtet si muaj i kujtesës kolektive. Të interesuarit mund të shikojnë ekspozitat me shpjegimet përkatëse në websajtin Observatori Kujtesës si dhe në sheshin Skënderbej.